Gati, kalojmë tek një emision i ri, emision i thënqin, që sa po ka filluar fuqishëm, Love Story. Rikthimi. Rikthim fuqishëm tani me dy princa, jo me një. Miro, miro. Është rritë budgeti. Prezanton Alketa Veisiu, që po zbret nga parajsa. Ore, është manekin më duke të me. Në slëvis, qerpiku slëvis. Më gjallë, gjallë që nga. Tirana, vila më e re në kryeqytet me disa nga restorantet më ekskluzive dhe sallat prime. Mirë dhe mirë. Po, direkt reklam, direkt reklam. Ore, princi ku është? Po, princi si vjet është djali Robert Aliajt. Ai paska gjetur pun djali Robert. Garantuar te klani për një sezon. Un jam Kristi. Kam studiuar shkenca politike dhe arte vizuale në Bruxelles. Me shkenca politike e bleu Ferrari këtu. Po, sigurt mos ka bërë ndonjë punë tjetër në Bruxelles. S'ka mundësi me shkenca politike. Artet marciale janë definicioni i tragjedisë së jetës. Dhe filozof tjetër është. Po po bën boks në fakt. Nëse. Pastaj do të hyjë me këmbë. U kuput. Gati, po le të njohim pretendentët e princit, kjo është e para. Unë quhem Gjeni Shaska, jam diplomuar për sociologi. Në Love Story kam ardhur pasi edhe princi ka nevojë për një princeshë. Vetëm për kaq, kjo është arsye. Unë jam Liliana Halili. Ade Lili. Profesionalisht ekonomiste. Profesionalisht. Shumë kinky, effortless dhe të mundur. Pinky mora. Të më shaka qurella. Më duket si një përrallë gjerusheje. Doja të bëjmë vërtetimin më perfekt të legendës urbane. Legendë urbane i Rusja. Nuk i bënë. Gati radha. Jam Klona Tela, 23 vjeç nga Tirana. Kam mbaruar studimet për shkenca politike dhe aktualisht punoj online në një OJF. Kam marrë në menaxhim projektin për të drejtat e fëmijëve. Po, të drejtat e fëmijëve. Fëmijët tuaj janë duart sigurta të dashur miq. Një ditë po të takosh. Do të ngosh gjithë jetën. Mund të marr erë? Të marr erë. Ku? Në qytet këtu. Të zgjidhet? Okej. Kremoze. Gelatinoze. Këtë ke me pare, ta shikosh të qërë. Qëpare ka fjallë në rrë? Tjetra. Radha. Dhe jetoj në Firenze me motrë. Duhet atë cilëson të me motrë. Love Story, sepse jam një person shumë romantik. Okej. Ta duhe me mëndje në një 30 vjeqarë. Unë vinë nga Firenze edhe... Me motrë. Me gatimet italiane dovem dakord në qërë, se e preferon. Pak të në kjo gatua ka shumë. Një ndër pasionet e mia është aktrimi. Pas ka të Oscar. Më pëqen që ka fituar direkt. Oh my god. Përshëndetje. Përshëndetje. Emrim është Gjola. Unë jam Kristi. Dhe unë jam gazetare. Po, edhe ke ka marr Kristi, ka marr për profesionin.